Qa u gëzova që të gjeta i Miradim mëtër. Pasha Zot, edhe unë u gëzova që të Po, pash. pasha Zotin knaqë. Nanush, hajde se u bo buka. Ani qe po vim. Besë edhe në qëtë me lule më herët ja bëjsha po më kruhet buza, kam më gëzu, kam më gëzu, edhe plus ma kish derdh kofën vetëm, tha ki më gëzu. Më bënë në dy. Allah, Allah. Qysh do më gëzu ty, bes ma marrë ke mu menja, i për që të ty ju nësat. Isha prirë shtatë vena, Allahin thashë, dhe tri u te gjithë me në që për ka kësë. dikon, që? Allah, Allah. Që lulë që erdhë, ma shtrove, nisë ja shtrove. E shtrova, Nanush, hajde. Dhe që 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 ke bo më i me stë kese që është, Oh, se moj se merë një Allah, kofer e me rrët vogël. O, pasha Zotin që tri herë në autobus, Miradije marsha koferin e harresha në autobus. Më përshin ata djem me nis po një mirë, e ko mu shtafër kese me vete, pe mojnë prejnë, ka po shkoj me harru, s'pe harrej. Mas mirë të që shtë. Qysh maj me kese, a? Me kese, Miradi, tri herë ko marru koferin, harrë një, harrë dy, ty, E tash mos me i harru ti në kese. Pasha Zotin mos me harru që të mas mirë të shtë që e pap, pe mojnë me vete, s'po mu skush, mas mirë të që shtë. Mu qy, që të lej, ani lej që qu se buka, buka hazër. Qu të hojmë bukë e taj, bojmë llap e rrim deri sabah nëse është nevoja. Bati, bati. Nanush, hajde se e ktheva bukën. Që se të i la dur t'jem. Okej. Hajde bati, Po, po, po. jepja qanej. Oh, të natë mirat. Farë ere mirë për vjen, mashallah. Jo, lulja i baqur bat fart. Allahu i bëllëzëja veç bëthreqësh. Jo, dreqa sa dush. Pasha Zotin oj Miradi, Bismillahirrahmanirrahim. Nisja që të më zvjë, që lugën ku e ki. Po, na i mësu me ngjy që shtë ka pak. Mere maj lugën mas në gjy. Që edhe me luq, tash. Jo boft mirë. E mira Jo, të gjithë. Zoti bereqet ju dhosh, faleminderit. Nanush, une i ka për punë se te dhe se që tash e kam kohën me shku në punë, hani buk edhe entë ishte në maqinë tani. Se lata janë mëre. Qëtu, Nanush, se u bënëm palo. Qëtu i merr ishte në maqinë. Me herë pilona, pa preve pse me pelshëm maqine me dy sahona. Si janë dy se u bënën edhe tjera që e përgatita bukën, që E sa ka të vetë maqin, prete më ditë mushët, plot pasha shpirt e nos dhe si e normal. Që ashtu me dy porë pizzo me elshëm maqinën e lomjes. Nanush, më së më bë fjalë Ua, këtë, po, ju mirë, boft po, mirë, kalofshi mirë, Nanush. Lloves të bof, mirë Jo, edhe Zoti merr bereqet ju dhosh. Inshallah s'ka jetë. Allah, Allah. merr frymë, më trajem se do me plot. Të morë jo Miradi, të morë frymë jo mëtër. Frymë pa plas, maritin Allahi të morën, po kë ka të mirë, pasha Zotin që je më në tu pe prom, që dhe Miradi tyve bëk s'ka më ngrë, Allah, Allah. Një harë, bof, Oh, Allahu im kënaqshi. të bof, E Zoti dashuri. bereqet ju dhosh, e ti shkon batiri, në me ti, Allah, Allah. Pa dhe ishe më më tesh me atë batir, pa dhe mu rustam ka dek për se përmeni. O pasha Zotin bëllë keq që konë e mëtër, për bëllë keq më ka lanë. Wallahi që ashtë edhe rusta dhe sa di po Qa duhet me mirë bo? mja bo veti rraf, kështë e kur gjë. O e sholla Allahu atë e ka qenë vend hajrit. Amen. Në ka sa vjetë sa ki turshi, ka kështu pa turshi, si salatën kë kë. Kush e ka shti e mëtër për të mirë, kë kanë Allah, Allah, Allah. këta turshi unë, këta tjerë i ka gri lulja, edhe që salat lulja ka gri. Allahu të natë mirat e Miradi. A gjithë shtë hani, a? Jo, ka fjallë ma shumë vë. Qërë me Pas bes këtë për ri, sill, këtë që është i ri. qesë, me kompira. Ka herë do pite për rrallë, na qetë. Priton me të hallu kjo. Se kështu ma dres nuk ko, me dorë tam, tash ra, Allahu zëti i të na i bëllë bin, e Miradi. të na i bin veç priton. O, zët në knaqi. Pasha Zoti për ka dole Edhe me. mos jali. Dhe senet nërsësoj se e rrit mërrin tani, në kryem hy. Thuj, pa, mirë, mirë. Krejt po din, thuj tash, krejt, a di mos më thonë, veç Dhe kësaj që Allahu po. ishë zëja Miradi. Se s'na i kom na neve që i na blokë zëja ish. Ja ki na u të jep ja hokin. Po çashtu pa thamë edhe në veç tjetër. Pasha Zoti po. Mm. Ah, ah më i Miradi, më i Miradi. Po shumë më gëzova që të gjeta e mëtër. Qëre mashallah të në këtë banë nesë. Sholla e gëzëne me të natë mirat, mashallah i këft. Të në këta bëk, të në këtë të mira. Ty bellën e po ta qef kur posh, një herë kur më tha Lula Bahtia hasht. O bo bëdalla qa ka thet. Edhe vallahi se kom prit, këna kush e ka di që na vjen kismeti zatet me ma sovjet dhe më e traja. E, sa për shë ishtë ashtë i zhesht. E, po, po. Mos thet kush gja. Allahu që është, qa me bon? Na po plakëm. Vjet për shkojnë. Po ti be. E, Kujtimet po mbesin që thënë. Allahu që është. Merë, merë në njerëz që kanë të mirë e mirati. Së më kallë dhe mëri për Bahtirin që është dhe qa hi, ko he qa ke smut në i dita. No, Allahu rap tap u dik. Edhe aja, Edhe ai rap tap. që është të rrusta që kjo farë ta profi që kue që. Dy ditë para se me dik. Po më thirë, tha, ej, bati. Tha që të ma një kofe, tha të fundit du me pi. Tha, e ti njëre qa ki zëtë të vraft. Që është që është të pa. Allahu që është më ka pa thonë. E një të zahër qysh. Po po se pe pe dike njëri E pa to ka këthy pe kible, Allah, Allah. Qa me bë? Po dhe, po di që aty e ka pos, ki që me bo do të më pajtu vallaj me Te tragu. bëj dhe përsheshe i miradi se Allahu s'jam të mujt pe dhe dhëmve që një të më dhimt, Allah ndër tonë. Ti pas ke apetit, S'këm hongër, pe pra umshet. Aha, e të boh mirë, kejt hajqëm edhe sallatën tam që dëmë. Allahu të natë mira kë kanë. Vallaj pa hungës po shinuhet. Mm. Pasha zëtin pa. Mm, e më lule. Se s'kam qef më më të e livdu, heq, se per rrit menën. Lëm bofsha për ty, po fort e pas ke qitë këtë qorbë. Mm. U shnet jo bofti, jo ura be dur të lumshin. Ja, mos kë me mene. patnin, mos thuj nëse soj që është. Po zoti si dërvesh e rrit menën. Ajt miradi më të rëdhë na plaka ty be na qërë dit. Bëll mirë për na këshyrin, bëk për na Po, gojnë, më na lojnë për na lojnë, pësh për lojnë, të natë mira të zëtit. Pasha zëtin atë më janë nxjerr funin shtash. Leja më unë të këft. Ti orë këtë më më bo gjëkoqe, a? Ja, se morë me të bo gjëkoqe, për të natë mira, që farë sallote, farë buke, të natë mira të zëtit. E fshime, e lome, e nresh banesa, të natë mira. Unë e të thash mëri, s'ka me e vynë ke me dosht, o vallohi butik e ban. Pa i ko do fjoli, ko do farinotësh, do farë zdi që shirë të bo këtë të së, dhe të qashtë. Na ty me s'kena ditë të nërës, do ka një zonë. Mira, di edhe ti kur e kone re, pak sa u ke përshesh fort. Vallohi, po veç me, me fol, s'kom fol. Këtë Me së fol, dhe s'ke po fol, se folin. s'ke mujtë, se ke hongër për Duhet mas, veç me. bele valla, ja ty be s'pe kanë, edhe na jena qërë ditë. Mm. Pingucëm rejat e pingucëm të rite, që është, po pse s'po na i kona neve, Që qa pa të tham, mu më the që është mos nin ajo ka thu që është se tani ndres që të hanë. Mos, mos më fol që është nërse sojna, se e lazdrojnë. Allahi, në Po, të them sen, pe hushta buke, po e kam njet me dol mushtriqa dhe pak, se Allahi më lër, Mm. e na shta naj qaj e qesëm vetë. Po i qyqa, ki të esha të mreshme që të kese se s'ti kësyra. Allahi kam dhe më si thosha, jo, ora vize. Në pastrov që të knaqë është komplet bajlerin hargjete. Allahi shtash me hije mu pastru e me të knaqë. Rita ta manisi one ujnë se nuk din atë bës po përvlevesh anajsen. Jo, e na Shampon mësu a në ki katë të me leve, dorë. që këtë pjesën e djoth të roftit mos ja prek shamponat se të lulës janë me të kres e lanë. Ti Allah, ka Allah. zënë ku i kam shamponat e mi. Po pasha shpirtin unë s'prek për të mirë, të bof mirë, e Amen. shnet të bof se Allah e unë të për s'filhall. Nga, O, zëtë e breqet jo e do. ka ke kone qoftë unë e qyqe. Allahi që të më kënajshin zërët. Pasha zëtin pa. Unë pek që tash, të që ke lule e kom kuptu që ka shampon të flokëve dhe shampon të trupit. Unë e kom menu që këtë shampon atë janë si për trup, si për flokë. si për- për Kjo. para e na lo me humës. Që? Po, jo, jo, pi që Së ndonë dhe do shampona. 100 sene. Pe i kur i ndonë shampona, ato se kom di që ka shampon që dallohet a për krya për trup. Ha. Jo, ti, be. E, qa me bune. Ke i ka me edhe da pomodat për qëtë, ta thët një e kam për natën, një për ditën, pa ku din maj, pomoda kura ditë, kura natë. O, se din po moda po e din. E din lulja më se dit po moda. Pa më lëre thash qysh mundet me dallu për shembull pomoda nata ditë në gjetë që të edhe hajt. Lohe dalën. Tash gjithë shka dol. Ujë, Pasha bezdive. zëtin për na e na plok, na për fora s'kena pos dhe të borë që të pak, që të pak. Ne të gjyshëm që të, me i por kule, me i por dymija, ka kena mujt me shku. Ty be që Që ta është e që? hoqët, na për para s'kena Pasha pas, zëtin për. na s'kishëm pas as për mas as për para i qyqja. Allahi se di, për para u kon mirë. Të vallahi pa kanë edhe për para, edhe për marrë, veç po gufin atë pa pëqesin Për para u kon mirë, po mëse janë dek burra type të sham e bon. Hmm. Eh. Vërë, zë po fort jenë orë. Ka daule, ka daule. Ka staveca. Hmm. O, në këno, që pasha shpirt e në nëzë. Oh. Zot, që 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 në rejtëm. Hajde në nësh. Pret më një që më këputi se dy parë të jashë në taj kim. U bo plëng. O, ty zi qatë koftë, ha. Ama të janë gjatë si qeltë. O, shko, ka shkej se me shpi tonë e s'ka. Po i valloj se zorit shtini me mu fluk për mas atje si plakuqk. Pse së rëshën shpi, pro kur me shpi tonë e s'ka. Shikti, e ti ndeti atje, rrotullova aty si pula në helli, herë një krah, herë një krah. E unë me nejtë shpi. E po pse po thu pro me shpi tonë e s'ka. Pse së rëshën me rujt shpin. Po pse që ashtu thojnë mëre, po pse asë ashtu ashtu a? Po që ashtu është, po sen zorin se pote me mu fluk që atje për mas me bo. Nuk erdha moj për, për zërë, po erdha për qef, mos me të lonë vetën, unë s'di që është ka njëri vetë, që është këno që është i vetën. Jo nuk je arte, për mos me mlonë mu vetën, po je arë për me ma nxi jetën. Shekte me ta nxi jetën, e më, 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 më s'fal pa një se na kënoq, mos një kush. Kush mori u kënoq? Je kënoq ti se unë jo. Hej, a di çka, jam lodhë, jam tesh kape, doj teshat e tua dhe të mijat, mos gabo me mishti, të mijat me tua të maqinë, Ka dole, e me mare mi bu që- fut, Jo më lodhë mëre pi udhën e për se se ki kërgjë për gazep se ki tesha baltrar, unë mora po tesha pi, ki. po flej se jam lodhë, e ti bë qa dush. Mu troft pika troft. Ha, shik ti donaj teshat me herë, thu ti ka kris kiameti, s'po ko qa me e vesh. Qyre njëherë. Si e trent. Mos me dit me të falenderu, unë e shkova e ngrota, mos me lonë vetën. Ma diku jo keq ty be dhe shasni me i bo. Qysh është edhe kjo zëtë si e trent. Restoran aty që më këshirke. Kalla restoran shka njëri me hongër e me pi mu knaq. Mos di qa qa, qa e prish këtë ftyrë. A një tha do mi teshat. Qa kam pa e ne si ma prishën kuferin ata në autobus, më do, u detyrova mi shti teshat kufer tonin. Mos të lo me flajt. Se edhe kjo, po shkoj po flaj se më ka lodhë pushimi. Hej, unë nuk kom një në botë që e lodhë i kam pushimi, ai njëri shkam pushim me pushu. Kjo vjen thë të më ka lodhë pushimi. Unë e qysh do me pushu ti për pushimi tash unë s'di, s'po marr vesh. Ja rrasi gjumë, unë e pa ti doj tesha, ty i bën ti dova, po na teshat e romë me mbelesi kem si me më murren kufer aty, kur që është i donë vetë, ndash loj, ndash s'për loj, po edhe unë kam një tro shpirt, që, po edhe unë budallic, po i vallohe po shkoj po qëtrehnë edhe unë po flej, po edhe mu më ka lodhë pushimin, pas lodhë ty edhe mu, po ty be po t'ja rrasi gjumë edhe unë. E, O, vallahi, dhe të të këtë qatë dënë se me shpi tonën, me banja tonën, me dhënë tonën s'ka. A ka njetë më qu që kjo aja. Ish, kreta që të kërraut një pas me konë agregati frizer, kam kësi do të kaltër që jënë konë, ngërre, ngërre. Veç që kjo se planiri, 14 sahat pa nalë hiç, veç të ku pos dja më zejtë në dëvë. Kuku. Uh, Far po dallice, po qysh e prek ujt e valt vëve për këto jenë zi që soj kom shti që 15 minuta po i po vëlloh jenë zi. Ha, ndëket e qkyq, e qkyqa. Ah. Ha. Ha, kuku. Ha, më i miradi. Çfarë dere i ardhë. Në vend se mu qure ja me ta bo kaftjallin, me t'i vargis aty kastraveca e patligjona një lej salate me ta bo. Tash që pej kakalecave në vëtë zine. Dhe të mësohet lukthi tash, ka me plas. Po të furta ka kanë, po të sakata i kanë. Huh. Se. Uh, je, ty be ka kanë zi. Ja pa. Uh, uh, uh. E, më i miradi. Eh. Pe ushqimeve detit vët zine. Ku me ditë qysh është ajo farë pule që i ka bo këtë vë, që. Tash. Ty be heq farë s'ka kanë zi, si but ka kanë metë, pa. Si për fatë që zez, po qira i kanë. Hmm. Që kjo këtë ma thy kryt? Ah. Qeshtë, në vend se mu që ureja me ma bo kaftjollin tash këtë, që, është qërë me dyja se ty be kut, nish që ashtë s'pe i respektojnë rejat këtë vihra kërkon heq. Po pa t'vjen inati se, uh. Pa krip, që të se pa krip ty bën më i ha. Hmm. Si është? Nuk e rokaj, pas kam qaj baj. Mirë është, ty bën e ka. Ha. Kënaqë që mira di tash me vëtë zine. Dhe të adaptohet në tash këtë. Lukthi ka më më prish. Ku çfarë ushqimesh hangsh atje. Këto, këto as nuk gjonë mirë, as se këtë kësi detit. Hmm. Lulja dhe të flenë atje. Shalla në gjumë des. Oh, sot lëm, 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 kë këna bu. O, ki trupi po më dhe më ka bre, o, zoti madh, ki trupi. Luli, shta u çove? Oh, zoti na rujt, a je moj ti normal që a je çu kaq herët? Qysh ma herët sahati 12? Po mori, a jena kon pushim, a jena lodh rrugës, a duhet me pushu najt roha. Qysh me najt roha që 14 sahat e gjysë je ro të qyqe? Qa je bre tu hongër? Vët zine, qa je të hongër, qa ka me hongër tjetër? Ani dhe të bofshin mirë. E mira gjithë, në se më quti me ma boni të ro kaftjall? Po shuja lajle se qysh kokna lodh, s'paska ven në trup që s'po më dhem ka. Qysh ma i të lodh pushimi, pa që e të thonë, qysh ma i posha njëri për i pushimi, dhe shty pa të një. Njëri shkon pushim me pushu, qysh vjet e lodh për i pushimi, unë shto s'po të kuptoj. Po njëri shkon pushim me pushu, nanosh, është shumë e vërtet. Po kur të shkon e vetën edhe e ka kryt të qetë, e nuk e ka një vjehërr si ti që është të dreq me ta tesh, e me t'ardhë për mas atë me t'u fluk, e me të bo hor, e me t'i bu 100 zeza plus lyqe vike vet, po dhe ma beke dhe rifën atë. E ma i të thonë pa të 90% me vjehrra ishin konë, me gra e me thmije, me kallavllak, po qysh, qysh shkon njëri vetën më këno, unë s'po, unë shto s'pe kuptoj. Njeri n'deti pushon vetën, jo me shku me dikan, me çiftin tënd sidomos. Po, zoti e normal, qa të bëjsha? Qysh moj qa më bëjshe? Marina knaq muhabet e ka si na kom bashk. Po çfarë të kënaqni mori ti, a je normal shkojshëm vesha ato 20 minuta më rreshe në çadër non stop kenajt nëpër restorana bre. A je ti vete? Nuk më rrike më nër çadër, sa me bo nër çadër si e budall me aty? Po dhe shko po më aty në restorant cifrën e fakturës që kaq ata tonë dishin që të këm vjerr, hajt se i pagun lulja, hajde sa parën ma ke Se harxhue. dhe në pare, me pas ishin konë shtrejt me ata lekët e tyre, po ti po duket se ata kanë zero ma shumë, që ata të ka duket se mi konvertu në euro, bëll lirë ishin konë. Po, po, për ty që s'jepshe pare lirë ishin konë. Po shuj se, unë veç që ajon të hikme tash para me në, lukthi mu ka mësu me kakaleca tash që, me, me vëdzine. O, hangsh për një meti kakaleca. Hangsha më i vëllojmë knaqin. Morin, o, ku, ku, për mu nuk janë kakaleca. Pa qa mare? Karkaleca. Shuj të lashin me atë. Nëse të morë më jape një vetë. Jo morë e qaj të thonë ti? Kakaleca, aj boll mirë u marrë ke vesh seri, kom thonë kakaleca mi ka pru. Po kakaleca. Po de? Po de? Ashtë me një farë bishtë që e gjithë. Po. Jo, kakaleca, se po të një kush është marrë, o, nanush. Karkaleca. Ta hëngë dreq, i goj po budall me Jo, ta hëngë ty. Kështu që tash... A e din sa shtrejt jenë kuna ato? Sa A e din bre sa... shtrejt? Po... 40 euro, shkojshe e marrshe pe pjatës më të Me madhe. 40 euro pse po rren? Shumori po të rre. 40.000 lek. E 40.000 lek sa bujnë? Ja ke po ata në me 2 zero ish 500 që e thej ke 5.000 lek, ja shtoj ke i zero. 5.000 lek E ti bujnë. ti si ke ronë bime. 5.000 lek bujnë 50 euro. Nuk ka kam interesant kryesira knaqë më kanë, të ditë 40.000 mësuhet lek. të vët. 40 euro. Ke Qa po hongër do bre. me po ma atë punë, pa mos njëri shka më hangsh. knaqë. Qysh moj më shku më knaq me paret mia? Ja po shkaj po hëvët për zhit, ta të pati, a je normal me që shkon njëri në deti, hanë? Po pse mori qa kanë, mori vote zime të knaqin, mori qëre s'ka, qëre veç këqërëm, qe, qe veç këqërëm, qërë. Ha. Vote zime të knaqin, kur shkike të Ma, sa. ty të të knaqin. Mos ma ha maj vën! Që, Jo, da, të nuk knaqin. ti nevoj me ma demonstru ti që është loja. Që, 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 që. U kryta ta me hangë, që ora në Na, na i bëra. Dy vë, s'ka në gjendje me milion mi hongër, se unë tu, tu anku e pi kakaleca më vëtë zine. Mos jo, Po, thuj kakaleca. Unë e thëmë të du. U fshatarist ka zonë. Fshatar ka e thimt, që ftyrën ma ke marrë, kitë lozha ato keshin me Qysh tyre. maj ma unë e vën. Ta hongra ja hajtë që ku e kjedhë një gjysë voje. Kejt lozha të kesh me tyje, kejt Po, lozha. po, këno, që të kesh, veç mu më preshin me kesh me mu, pa e ku më Po, zëmë po de, kejt të ishin ku e ki atë vjerën tonë e trenë, se na myti muhabet të na bu. Ato si ato gratë e këqia. Që bën resh, ma abeti kërër dhe ripa. O, mos ma përmen. Qysh maj mos ma O, përmen. mos ma përmen se ku kunona Unë të jeme. menu si ripa në Gjermania ish konë dësh zënë e gatë. Kur e kum pa në derë, thash, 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 te, te të shky me gjithë tyje. Pse je ka shpirt zez? Mori shpirt zeza i një jo. Po she që që kompletum, edhe i na knëz bashkë. Sa pa më këthyrë mëri, po ti vetë e hongë gjysën e vës. Shumë pa lidhje je të hongër. Ka pe këtë pjatë merre atje laje, fshije tere që të në vend vetin. Ja bere se ty beti veç i fëlliq. Gjenozën. hm. U ta lofti ora besa ma shpejt, Allah! As njetë se kam, Pse? edhe 100 vjetë kam ernu. Aha, Veç për që që. minutit tanë, bashkë me pas njetë me dek, s'ka me dek. Që, trano, shumë e pa falenderushme, në zë me thonë faleminderit si erdhe shumë leve, atë në bëj shumë llafe, me, me A ka di- bëj shumë a- llaf, mroni a e- kur fladet kënë të A e ras. din qysh të kisha falenderu? Qysh? Mos me pas ardhë heq, kur t'isha ardhë të e kisha shtra kufirin, a nuk lami shtu t'isha. Faleminderit shumë. Një me, Plus pak, me t'i lone të eshë. plus pak ta kisha laga të S'ki pak nevojë të me gjepin. malogën e gjithë laktë e kam. Mu malogën rejat e mia e djemte. Ato që i kam ma të mira në Gjermani, atje, jo ti këto si ma, ma, ma shpi. Ma të mirat në Gjermani, shkërrit ato në Gjermani, pse po shkon? S'kam letra në për Gjermani. Nuk i nevojë me Edhe pas nuk letra. më rrinë atje se rrinë ma shumë Nuk i nevojë letra se është liberalizimi, po nuk ta futen në nësh. Këto foresh kështë t'ja të tërkujna. Jo mue. Ai që ma ka fut ajo dek, më të edhe ditën e mirë. Hiç s'ka nevojë, kërkosh mo. Vallahi Mëradi ba ma hadal jo çka s'të kom thirrë në telefon. Edhe i thash Mëradi, jo, thirrëm kush kush në telefon, sa le lulja, jo çka jam. Edhe vallahi su pro tuks, ta qysh po thojnë pro taks, i gjeta qëtu të bërllëgu, po i tha moj Mëradi, a i kanë rosh të lules. Ha, a që që është të një edhe të rifa. Solla këtu, po pa këtu kësës. S'ka kush shkyen. Po lul! Lulisht! Po, Lanush! Kqyrë që dikush derë me shëbe erdhen këta të kekot me i pru atë pagesat. Thuj, si qitë muj s'kena kurgja i na konë deti, pas një frigidegariferu konë dhezën dhe i s'ka arzit kurgja. Oh, erdha! Që që? Ata në mësafire e luljua. Po i ty bëj rif, veç edhe ty më unë gut pata. E disha, e disha, thash ata të vi, qysh je luel do? Në, të A jeni orda, qysh jena të Po, kje. Ti a je mirë, a ke pushu pej pushimit, a? Zot, e ke pushu, knosh, jena i do të knosh, jena pasur shtina. Ha. She, hajt, hajt. E, më radiua. Oh, hajde. E, ua ke pushu e më atra ja. Hala të pushu jam. Qysh je, o, o, knash, lyë, çka më vëllu. A pushu t'ja që shka luta. Zëtë, pa, pa, na mirë ty, më më radi mirë ty. Qysh ja pushu ta qa. Qysh se ca pa cë, pas di. O, hajde luar do, hajde luar do, se vëllu. E shë më këthira më radi. Mm. Mirë, ja ke bo nështë, se s'ki nevoj më më thirë më për të derën e dhe ku është se shpetone i e. Vëlloj të më të e më e lurë se lash vëllo he beshin flajt, është hajtë është fëzërosh. Qysh më flajtën, halo flajtën është ta. Zëtë me radi, ka flajt e ka trullu autobus, e ka munu me radi. Po hajtë sa edhe ashtu pak i të Flakë e lërë, shka jam se vjen njeri, me radi, gjasht mm. herë. Allah i nësaj që të Gjasht herë, lull, jo. Gjasht herë ka vjell, në autobus. Se vjen njeri në autobus, gjasht herë. Boll, boll, mos e na i qitet. Ku e mur më gjithë ata material që vjell këtë gjasht herë? Zëtë e dhënë që ma mërë fjol për gëjë, thash, oh, na nuk o për mërë gjithë këtë material nuk hangër kurgjo, lull, jo do supe pini. Hajtë se ka hangër deti boll. Ah, nuk di, pas ty besja koj ke heq kush Kush është? Po ne po lulja si zoja me kerr, na na ardh juve ju pas ka munu autobusi. Ma me autobus lyë çka jam ça me bon aty, mos po kemi të beshës, ça me bon. Na ça me bon. Po që ti u vajri tek ne. Pasha zotë që deshta me të vetat kanë ro ty lyë çka është po keni gjeta në koferën e që të po keni. Ku na i kanë ro? Luale sa jeni gëtë që të farsan në shivesh, lyë çka jam. Po, po, më rati, po, më daken si të lualës tane. Jo, vëlla, more, jo, jo, s'janë të poshta të nalta janë. Po, është majtë nalta. Qa është të nalta që këj ka dur. A kem tu atë e lualaj do së besës si thash ka kam të lualës. Gotën anë është studiojte. A ma mara, kimi janë po. Qa për lipke jo t'ja të ripa në kufer, mare? Së është e rifti mijat, nuk jesh, po, këshër, halakat, këne ka desh beqa, E i kanë met bikinet në banesë. Jo, bre, më rati që është ko, më rak plokët. Që o bo, me se së i ka post lualja një po. Gjetë e mëri këtë? Tu kuferi, vëlloj, thash, ka, i pas kanë ro lualës tonë, ja prua në më rati. Qa kum lypën e të kuferi e atje? Lules jo, po të këshërë se besha ma oh. shumë rrike në banesë se në plazh. Qa pa do me thonë, më rati besha? Po du me thonë, qa pa thonë, Vetë e beqën ka erdhën që të në tesha tëna. A në ashtë alë shka jam, i ka harru në kush që ka bunu për pora neve më rate. Po, në kufer tonin, dikush që ka banu për pora. Pa ja fshishën da groqa, ato zdare ka mërë ka menu që janë të mjatë e ka shtë në kufer. Po qa, qa patën më desh ato në dhëmë tonë, mas i kanë fshi atë? Ka banu atë dikush më rati para neve, shkon, valla vron kesh. Që është gojë të reja, që është gojë që është gojë. Që noti, pse ma isme pranam për beqa, valloj, pas ka, ja pa, e pas ka lonë dikam pa të. O, një qenë, edhe unë po thom. Ki se të vi me më konë gjuhë. Edhe unë që ashtu po thom, beqa pa të. Po më ka zë diçka, kur je këthy në ere kështu pi plazhe në banesë, që u kom beqa para teje në banesë. A të ka ndodhë me, me zatet shkollëve ose në korridor në në grupa që se... S'kom zatet, më rade ka kam postu plazha, kënoq që jam e gratë toja. Ha, mos vroj më radës se të kush pas ka pa banu aty pas ka pa. Po dhe ti e kënos plazh, besa në banesë. Ku që me më qysh, maj, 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 që po bosh budallis me dokumente pas ke në zonë? Pa shfarë ndone le s'kam se kish pa mu, tha valloja guzduriet sa që baneshëm, ta jo tha, e fshiva, tha u konë dikush, ta nëse ka harruar diçka, ta kish parasysh që, tha i qonë ato i lënë të një farë, e këshin pas një farë vene, thash në rregull do i qoj do i lë, po i pas na pa harruar. Qa e majtë ta? Që është të lë e shkam të najtë më të guzdurit Qa po ma dredhë guhën aty të katër ditë ke najtë në dështar dhe me folë si kër atë, ku, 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 ku asimilove ti? Jo, shka jam unë nuk jam arsim, po jam rjefa, ani nga arsim, që është këshyrë me mandru e lule dhe jam. Sa ka, nëse ka harruar dikush diçka, me ju lutem me lajmëroni. Qa është të lë e shkam vëlla në kufële kesh po samnin me më zë, im kënosh të thërë me më zë, Knoq jam radi. Qa po thu bre? marrshit vesh. Po që së mosha vesh, po i valloj vetë gjithë shka. Bile kur ma bëj këtë kesh parasysh, i thesha po në rregull, ha. Shëte, qa të ta parasysh ka? Parasysh, të i ke. Ty be më radi, po ty be shtina do pasën më radi. Sholla më razë së shtera ta ta ujë, tha vesh vitë këqyri, mos jetë lullës tonë që të po kene. Mos i gjuja atë rritë se ku me ditë Kush i ka pas vesh ato mos mi fush mbulesa. Ishin konë do të pa djevës që kishin banu para neve më radi, pa djevës. O, zot. Mm, era shkina për i vjen. A pe doni pikuj, a pe doni ka i Ama pikuj. hile shëna. Se të na ka pak, se të Ama na. më radi ke marak me fëllës në gros. E mi ashir asoj gënë, bolle kot modhe, edhe pe ashir gënë më radi. Dëshova, ma i se të nacion, thash më zbesa, në i sa në të s'petit kojnë, a janë, qa me të bo mëre? O, bje se kish pas banu do të pa djeve se shënkon me thmije me gronë, symë, që ato kone lëshu neve. Më një s'kem në ashta i ka haru gruja, ku shkojnë më të kësmet ja qaj. Po, valla, ja ka me thirë në telefon, mi thonë Kujdeses alo. dhe të qetë Facebook, kush i ka harruar dhe të më lajmërohet këtë numër të A telefonit. mujtë më radi me di Kështu çfarë ja, numri po. a ka nesa, e la kësë kësë sena, më në Po s'ka ka me... me numrin, ku di Ka unë, dhënë se që e qësën në fosha ato që jenë senet e humbura. të Po gjëra ma të mori se s'ta humbura. lëshojnë derën tani femna të ardhë. Në është lyë çka janë se kush i ka harruar e do vjeti më rë, më radi. Që që, mërë, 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 të të. A dhe më Të radi. t'ja ba si gra e gruja kur shkova në vetë zallë në banes, Ah, kur ma ka bo kush ka në re, e bere tëra me rërë, thash qa po the bërta të ah, të të qa pa të thu bosh mëre. vetë e lule do jo, ora be lule me ha. Osha zëti kësi parfim shkina, se ves një. Ik Po, bre, ke më ku radi di Po, unë. mëre se s'than Po parfime. ik, Valloj more. lule Maroko e Mos soj i me rras bosë se fund. far provokime është. Mo be më radi lyë s'kam se i se se lule. Ja japi hajrulloj, të është aja fosja që thot nëse i kërkoni të naltura të janë të, me, të rifadia. A që është të më radi me shku të naltura? Oj, Rif, Të naltërat. Po, të Rif, naltura. atë kalzit diçka. Hej, do të. Ka të shkojsh që tash të banisa. Ah, A pëden? hë, Jenë të kontinjera që aty, ah. edhe kur thojnë këta çifnis, veç hudhi. A do i hudhi? Hudhi. Ti hudhi, a? Po. Pa ba, E kam parasysh. a. veç Çka hudhi. e? E ke parasysh? Po, kam parasysh, më radi do i hudhi. Që s'ke me të? Po. E qa lype që erdhe A, te? vallahi, veç më bë merak, më radi me dita janë një orë. Qa A dhe a ke njët me që më ka ndodhë në restoran që kesh si theti që mi qitë për hunsh restoranat si hëngsha si kakaleca. Mirë të bosh, Kakaleca. Ka më kënaq, vallahi. Karkaleca, dhe ti pi thu kakaleca? Vallahi ka hëngër beqa, kakaleca. U, hëngë kryte edhe. Kush edhe beqa hënke O, qa kakaleca. ka thanjën mirë për sy. E për Unë e sy. herën e porë s'mi kaj ke hes, po e Oh. disha si janë të mirë të shnëvesh. Me sykë zërit i qesh atë porë, së kërë me A hongër, le veshë më. zhët motë se s'më O, dake. të vroftë. Po i hongër, e dyqysh atë dyqysh më nëzë borko, e një Gjole, parë po se ke goksime, hëngër gjole lëçka. qysh me gjallë, Që ta kakaleca. në restoran mi pruni aty në pjotë me do salata, me do, Oh, e të më rrëk borko. qysh. Po ku hojnë, E të shkoj t'ja bëj ati kap ma herë që shikoj emnin ai, ka marrë jerë, mori qa si dhe ka marrë, kap ma herë edhe unë e thash mëre, Kumuljera e më radi kumuljera. Qa Kjo si është, tjetra. ne, i thash, a keni banjë? Tha ja, është aty në qoshe, është një qike vogël. E shkova në prit që pa dela e qika s'ka, prit që pa dela e qika s'ka. O, ku, ku, Kur po ma bëj e vrejtja që pa presta, pse s'hi nzojnë? Thash, di del që e qika e vogël. Ah, Nuk është mëre kërkush, e lirë është. Pam, tha e thash ti që aty është, po është një qike e vogël. Tha një qike e vogël, ata po thoshin që pak e vogël. Ja, juve Zari. def, definitivisht, juve do të kur të shko, kur të shkoni në dorsapet, mja marrë kanë i përkthy Zare shqip lule shqip. do të vësa kena hjek na me bile Kena srejpe. që na mësu me na e kem dialektin ndryshe, më që kam fajën e të keni qike e vogël. Ashtë. Qa që marrë vesh ti? Zëtë e lul, ka heja jena myt, lë që janë s'kena ditë kërrem shumë jena këthy zë shumë e lybok. Na tjetër qysh, a tjetër qysh, na tjetër qysh, a Aj, tjetër qysh. me det, O, haj. kthej shumë pa hongër buk të bunesa, be, po të bëj të notën, nuk ktheshin zë. Po qa ta paska villë besa ma të Se jo bësh. ka shti zuri. E me të ma shku. shkon të blen, të blen një, një purci, e ti blen një 3-4 supa, kena hongër bukë supë, se shumë qa me lypë, se se ma shumë vesh e luel. Aj, Kush me qysh të na merr vesh. Qa ta ta paska Aj, qik borko. me det, S'ka faj, pa s'de shumë më kuptu lë, s'ka jam. Ah. Ves përzesi na knaq. Jo. A di kur t'ja shtish lopë kështu komplet, Ah, knaq jem për i bret, zotit i na knaq. Unë Edhe e që ma. sa të të më me radi knoq, që më Ma të mirë që zatë të me zotit vrotën të menu që je në Gjermani ti ndorë. Unë e ma të shkrijëm. Oh, e Ja. kona ditë, A, vesh të Po kesh na me hatër ftyra. jo të erdhë më po, marina, po, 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 ja, pa i bëj zëtë ma keni një mu. Ma keni, Na kemi. Da. kur thoj Vallo, ka e e gruja. shëret ja kena bërë Ah, ke po këtë po, do kanë po. fërë Po, shëret. atë s'po t'jeni Ah. nati, me pranu se e knaq me neve. Atë falën këtë grotë e do, atë Këtë falën. falshin. Që të Ate. shi ke, ke Po, nusja unë me nuk këtë shkoj në plaka. deti, more me më fol njerëzit, unë e në gjesi sheshir syzat, mos me mjeft kërkosh. Qa të vjen deti, gëme, me radi, valla ka E, pen. qa më vyn deti atë me shkolla pala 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 pa me gra? Qa është Mariniri ajo punë? shkon me ndrru një laf, një muhabet, se di kanë me po njerëz Jena të ri. njoftu e, jena Po, këna, ush. Sa i Kena na njoftu. shkëmbya numra celulari, po vëllai. Kena nejt me një grut Malishevës, kënoqje me shko muhabet qërko, zët, Po, se- buha ngoj si ra kela Qër Allah, hile këqër të rrethuj hajde rrim. Na shta vjedha Ja, na ka ku thonë marrë dal. Ta marrë zoti E bi muetër shpirtin. në fush Kosovë kjo Po, që ta. ka kallzu ku e di kallzoj. Sherife, azi shëpatën, tha kom muetër në fush Po, Kosovë, sa. kom Shuri e fjake, kena mu kënoq. Mehmet Kuleta, që është i në rrugë, të Ku qashtu di unë tha. poshtë zotin, pasha zoti ju që zotin, bini qasi detit që sajde, Ha. t'ju ka hongër. Nuk ka më e detit e Malishevës, tha, e martune e Malishevë, një katunit Malishevës. Jo, të në kish fush E Kosovë. muetër në fush Kosovë, si ta. Se më çakoli E mu di njoftu që- me njerëz të ri, me, me Qa po qa kot kese Po, këtu sha që zotën, shi. na kena jap dy Vynë mori a telefonin. pak ju kam juve, unë e veç halo dhe dë, ploka. Qa po të bojmë? Qysh do me nejt vetën e shkon deti, a disa njëri aty ti për me nejt vetën më të ram shkon marrë në vikendis mal dikun, ose merre me qiro, edhe rrin mal, fik ka Edhe vetën. atje Na kom shta e shku lurë kismet. fiqire, Po, hoj shta që na një shta- na na kënosh. Edhe atje kom e shku kismet pa Po. ty. Ku ki me shku, pa Na mu. dje. Bjeshk. Bere fije Bjesh? më radi. Po. Vallohe veç në shdok, atë me temel se pa të Bere gjithë ku je se fije. lo. Allah, E je si që më shku kanë pa thënë mu. radi edhe në vje bëj shëret. A mi lave që ato tesh atë? Cilla tesha më i bërë Mija vallohe ta i prek nda. me duar si ka, pa që është ma i tepa, që më, se erdhën, thanë për arrosi gjumë se më lidh pi udhe, kapiti dona i teshat e mos mi përzin maqin teshat e mia me tuat. Pa i vallohe që aty duhet që ki, Moj do se valloj u lye dhe lule u Zoti, ploke, ma, valloj shumë. za tet, ka hjek shumë. Mm, po, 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 shije Shumë që ka shka hjek. jek. Ej, mos u bëni fort zhurmë të vili, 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 pi kapi teshat e mia, pi laj mas pari, pi laj maqinën kështu në thot. Ah, Ja, qes do. Se më i lo makinën të thot, pa që ashtu qysh e ke lone ke gjetë, kush ta ka flis makinën të së kon kërkosh. Ti i ke la teshat para se me ardha nina, e di Jo. unë, një ty. Pa në qka më i kom lo me sot, Po Po, ty po, me be. sot i ke la. U përvu, ta po. bjat, ma të budallë, mas forin e re lo makinën thot, tani ishtin teshat mi lo, thu të pa lon Pa dikush. që ata lye shkem takoj ti nonën rryma pa t'jen dupla. Po, dhe se pe pagun kjo. Kjo Valla pe ka herë pagun. shpesh, po Po, thot Allah me shpesh me pagun. pagu penzia, s'ka me mam rriqit muj. Eh, hajt lye Hajt. shkem. Se u bo Ditën e zemër. mire Ah, bofshi ty se më shërdhut, më tranut, më atë kres me qetë. Njeri pa, ma, Para ahmet, falenderues. lye shka, para Jo më ahmet. edhe pas di më falendru është e, e bok për mës tash. Hajt. Më se më thonë se qënë që një orë dhe ma keni në res pushimin, Pasha e, kena bo llafe, jena dol bashke, kena kishe, Ha, e, jena hongër, e nejse ma hongër ma ka Krejt. pak, po pa. e jena knoq Pa kjo, këtë loza i fëshën krah të në Po, në normal. lumja të çfarë plokash pas ke kish bo. Nishe dikon të thonë që lulja me vihër, jo, këtë është që miradia me re. Po, pa sot të vllot, as Sa të gjavë ke kush? Që me ke bo shëret atë vene ke kënos, po i ku me Që pos sa një ku vjetë kënos, si më radia Me jem. që me pas qef kur të gjeta edhe ty, më më Eh. plotësu se di qysh rresha si gjys. Po kur erdhe edhe Po ti ka unë res, plotësu. unë res si to, ta. Kënos jena vallohe, kënos jena pasha sot të ditë pusem. Hmm. Që është të pasha zëtë, Allah i më radi. Boft mire të prekësha për të mi qu se jeca më radi, se pasulën e kum lonë tresh. Rrim, mare, rrim, ke Vallohe. orë me marë prësha. Po vallohe, veç e kum pshti pasulën e mu bo marak, së lajmërëve, edhe beqa ke Inshallah sëmur, delaj pa sef. pasul mas e kesh ti. Ha, jo, del, del, jo, shka ma pon për qëllë, më radi, ja, po mizë më ta jam. Po, mare Zë që të s'po dojë bereqet përcilli. për ta ujë. Me radi, Faleminderit si me ke. se më llomit po më duket. U nan, nan se harrova veç pak, po së gëtë se s'të qero, mas e kena me lo tesha, thash ti hiku. Oh, Eh. Nike, a, me radi. Jo, me Nike e Adidas është A, u du das të ka kanë këtyve. Nike është e Mo thash. dash. U si vetlat që ka bo Shumë. koda, si pi thot që ka i noni ke bo vetlat Me këtë. rë, me rë atë farë pcu, atë farë pongle me veti, mos ma lete. Në që që të e morë. Se i rashkin pi vjen. Allah hile më radi që shuan. Ku kush na ka llomit këtë dete më radi. Me shku më radi, sa po ta merr mendja edhe një 6 ditë po shkojna po Po, përjetë me më shku me boj. 6 ditë, pa i Pa valloj, si na met na për dete as për A pozën po ma shkojmë shumë. boj më radi. Ma shumë për inotit lulës mos me lon vetëm për çfarë bëj që Oh, se ty i bën një met për dete as për sen. Ha. u më radi. Së ri pasha zotit. A faleminderit dhe juve se vallohe. Me nirë, se dalë veç se qaro të qërë se tani harrej një do. Hajde, gjuaj. Zë të dhosh bereqet e më radi. Do këllysh kam, hajde më radi, hajde. Po, po, dolëm, Merre dolëm, luelen e atë del hajde kur- ne. Kur, teket, kur, të kish qef Faleminderit, derën jalla, qele, ki po. pjesën shpiton Po dhe ma te del. faleminderit, çelem shel, gjithu Eh. çel kjo derë, E faleminderit. mërë atë farë Po, po, e Pongën, mëra më radi, po. haj se pesej të shpia. Hajde. Zë të dhosh Hajde dhe e bereqet. marrë thola Po, besës. Faleminderit. Po ka bo dhe kjo vjen sikur sikur kur do me marrë informata si si se ty be njëri kur vjen me nejt ai rrinë nuk quhet me herë, po nejse. Aj, mu me në gjetën. pa më gjojnë, pa i vallohe, re e vjehër budallicë, se të bërllëgu i gjeta, të bërllëgu kam i gju veç e gjeta se protekst, me ardhe me këshyrë qa po bojnë, s'ka zë sen, jënë bo dukur sikur dy, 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 sëra. Hm. Po, po, mirë, mirë, ti qysh je, a jeni krejt rahat mirë, a? Ku more? Kur more? Po pse more? Po ti, a, a më tha maj Florimi mu më interesu po qa ke lyp? U zotit dilimrist. Ha, ja ty i ben kom ditë sen, po kush pat më më kallzu ej? Ja, ja që po vi me i herë, veç pe derdhe një ujë në banja. U zotit dilimrist. Ku zot visa ja preka pullën e kuqe, hala telefonin pa e mshel mirë. Nanosh, Po, qila, që më shtë ma qilë derën? a fluturove? Fluturo, po nuk jam largë, më i Zot qytet. më sa, Që shi, sa ja preka Ku, pullën e ku, kuqe. zot. më një vetë që e konë që ke lypë që e orë. Po nanosh qysh qa ke lype? Ku, ku po shtri këto, zot? Po qysh në nanosh për çka je ardhë? Je ardhë me pa qikën. Që dhe në qikë më një me po? Qa qikë më që kish njësu Po. djale? Po qysh ai qysh që jo jam thërët mu prej Gjermanie më angazhu të në më interesu për atë qikën. E o janisa më interesu e sene ty të ka kruj orë vetë me po, kanë me po. Po, në- Shumë s'ko me po, heq. Po normale nanosh qysh shtijet gjithkush më janë asi moca në thes. Ua, s'kishe kanë me po, mari pa, na e lam neru në më interesu në këfë qika e mirë, më arë e dritën e gjelbët. Mos këftë e mirë dritën e kuqe. Ja, Ti shumë las dritën me dhezë, më arë e alarmin. Po qik të oj nanosh të më dejta që isha dritë verdh të shkën plakët djale. Nuk është për me qu dritën e verë, se kërkas isha është katastrofa e zotit e. Ka i more ti ato informata, hajt. Që ka i më ram angazhut mu. Një herë shumë, shumë mirë niva që e, Rife e kish e, nipt kësherive, e thira nife, Rifen, se po më përzihet edhe mua se jam bo nervoz. Ku, ku. Ja nisi ma levdoj ke qikën, jo kështu, jo është e shkolluni, jo vetë, jo punon furrë, jo di. Nata s'kena ditë gjaj monja, si kokët e parasit. Shkoj as i lemo, na kish pa një të bolla, tha, jo vazhdone, vazhdone, ku ke, thash, jo kur që s'kem të bolla, jo, tha, jo një Ivane. Kori kallzun për kanë jem të bolla, tha, i normal, ta për kanë i kallzun, tha, shumë sa s'ko. Ma për foqet zezë, tha, se që ajo qikë, ty bem pas, katastrofe, e zotit e cillit ka fist hish, tha, në dy vene eshe ungjën, sa që atje, sa që ka, s'le ka rrik pa ungjë aty. Hajt se garant e pas ka naj motër binoke. Qysh mundet njeri me konë dy vena për një herë, nanosh? Që ashtu, tha, i Hajt monja. se ai monja gjak bo me është pik për i natë, bëma kika. Mori s'pat nevoj ai monja më mrejt se kur gja si hike në xhep as si dalke. Si dihet? Shikti. Ja, E ja, ti- si dihet ai Ti monja. s'po më beson as mua sa i monës a? A, Vëlla, pa e po vetë me sytë mi, jo. Po ti mundesh mëni me pas ai e bukur ish sa dush, po fijet si kesh për, për neve, për me shtin shpiton. Po ti a fole me të, nanosh? Me kanë Po mëri? qa qik? Po s'pata nevojën e nero interesova qa o puna e saj. Pa një Son de. zgut na me dal me fol me qik pa Po ti lidhje. pa fol me atë qik, s'mundesh me thonë është e mira e keqe. Mori ato në fillore e kishin qitë për shkollë që kish bo probleme mungesa, tha të dalë farë në klasën e katërt e kish kryen kafiqa. Zot bëjën thje. A qes nej nej san me pise A ripa të ke fakultet në notën mesatare ka 9.5 ke se kish kry as fillore. Allah në dorë tome. A qes nej san me pise kë ka Allah kot. S'po du me pi se jam nervoz, kur jam nervoz Po as qes nuk pi, diçka as në nuk hongër, ha, as pra. kur gjë Allah hile. Apo da me pi. Shik ti, ku, ku, pija tjetë, orë, kjo me orën e me po vetë. Tjetë herë kur së mbesoni, hiq, hiq mos më angazhoni, as mos veti, as mos hiq. Shumë. Allah ile hajdo ki Kur e kini, s'ho, ke keni kam i ka ndalu mjeku. Si ho hiq, Qa han ti? qa han. Pe ho kryt tem, pe ho. Qështu, unë e nga, interesov, kjo orën peshon e qikën. A një që do arra, pra. A sorra si ho, lejtë që të zdu, si si ho. Po Ora. s'do të zirë ta kësha S'pa kam qa ho pa ora, si, sa e më konë Me katën t'jek për qafën. ditë ka 2 kila i kom hongër. Ha, që to se ishin me susam ishin të mira. Kërkoj pak, Me- e me sa qetësoj janë? pak, me susam. Nuk i ho as këtë, mi kam ndalu mjeku. Ata qes një copra vani. Me sherbeta? Po. Jo se sheqeri. Jo, Po. jam i ka ndalu edhe atë. Këtu me kryp, ajo me sheqer. Qa me të bo ty ka dal, qëtësau, bi pak qëtësau. E Ta qetë shohim jam unë. qikën një herë, Po mirë, ta këqyrim qëllën që... Po ty bën e pe. Vëllai As ba. një se kije. Po, po që ta i mordë maj? Po pse më i shumë vete mua bën më zatje po që... Po a dikur të kina thona me veç i një avdit. Pasha, shpirtin e nonës e merr një qaqik. E zatet është me të jo kismet e merr më mirë, më- të unë mos hajde, mos jam syni. Veç për të kallëzaj. Garant kjo ka bu. Ajmonja kur pas zëri, s'pat se Ajmonja mu ma ka hotri më kallëzaj dëgri. Pas vynë ajo, o zë tha Vëllahin. Qish që ajo shpi, tha si është ti mrena. S'pi besoj as asoj, as asoj. E ti për të me po vetë. Po po du me të po dhe vetë. Po drejt si shihe. Po e mu mos vëllahin- më angazhoni për kurgjë, ma heq. Vëllahin ato ta kanë noti, te dyja, se ajo, se ajo. Po qysh me ma ko... Po s'ka s'ka ra hise, nashta muri është e mirë si korone edhe lulja. Qa jeto, tha unë mari, dhe ma thonë Rifa ma kojnoti ma livdejke, ajo tjetra ma kojnoti ma keshke, ta qysh i noti edhe Po tash po dija se në qysh me të ranë kje, unë e për që ata e morë në nësh. Në këfshë orë graheti, unë mu se më intereson. Vallahin po, unë ato- qat, unë edhe qat- me Florimin kom fol. Thash po shkoj pe kqyre. Qysh? Çfarë qike është? Nashta vyn, nashta Qat tha s'vyn. Florimi? Shko. Po më konë si isha ardhë? Qysh? Shko këqyre, shehet. Dhe, Po normal. Po jo ti s'ki faj heq, jo ti be s'ki- ti s'ki faj heq, unë kam punë me Florimin. Pasha Vëlla zoti, punë të tua që qa pa- Florimit. Nga mirë zoti që pa hajre tham. boft. Nga mirë se pa tham boll, pak flok i kanë metë edhe që aty pa janë nuk të i belele. Po s'ki që me nuk Ha. mos i kanë ro krejt. Patalon, cullak, kështu që me bo me jes, dimit me kry, në përbërë, ka me shlajfit, në bërë, ka me net, veç për të kallëzoj. Zotëruna Eh. për mrapshtje. Shish, Që ishit konë kështu krejt. Krejt mrapsht ishit konë. Si çka po më angazhoni kur vendosni vetë? Po ti që një avdit këna thonë. Që një javë, ka dole se dira është i e ku e qyshe? Tek sot mas një jave. I pas ka ronë me na i monit me Ka arë me shpërgut, kalzu. mani në ke ka bo djali 60 vjetë. Po si ka bujnë, oj, na nësh po, malli mirë shitet në sabah. Po shkar molli Du të mire. mira najt gati që tash. Katastrofa e zotit kish punu në furrë, kishin zonë të vi dhe kishin qitë shkelma pi pune. Hajt, hajt, se edhe këta djemë të tu boll kanë lidhë në Gjermani sa janë konë, lajle. E qa po tani më bo kallabllak hojna, bëllkena Po, hojna ja të, shruj po tani morin, edhe na. tujt mi bo tash, më boj Ja u ki. shujmë hajrin edhe na. Ai, Si na shta- nësh poshtë zoten. Qysh dush banja, unë nuk jam, A unë ka jam punu në kundër. Kosovë në furrë, qika? Jo, në E qysh pra? Bullgari. E qysh pra, a din, sa, a din si ja, ja nxjerr edhe tomlin e nonës punëtorëve këtu në Kosovë? Edhe pak pare ju japin, s'ka pas faje Qysh shkreta. ma mbrën Po tash? pe mbroj normal se ti ki zanat me na shajt neve mu e lulën. U pasha zotin nga mirë që pa ta mua s'në gjep s'pa më hina s'pa më del, merre hajrin ja pak. Një të hen të hen, vëlla se gjyshja jeti. Të hen edhe mirë bile. Po ma më im kishit vetë, mëri pas pa më farmot, kërkosh për koqë, e më keni angazhu tash s'pa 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 ma llogarit. Vetëm, pritëm një avdit, ti as thirre, as sen heq, Florimin e ke thirrë, mu s'më thirre, unë e thash thirrëm, e thirra lulën, tha e vëlla, unë e se as di. Qysh një lule, nuk ku Po, ma napi normal. Po dhe maj lulja si Po ku ka kunat mëri e kam? Ajo nështë ta din ma shumë se te? 100 herë kum thonë kur ki diçka, me mu, fol me mu, jo me lulën me thirr për punë tënat. Pse mi dit lulja punë të mia? Po dhe lulja mëri është e jona? E uja s'është? Unë e për qatë kunat e kam. Ani, grahi me lulën, mu heq në mos ma Po. ngarkoni krytën e balli kam problemet e mia, s'po di kam më çkry. Se be qarë probleme po të I kam në ball, pa ndola, Vëllai, përse s'm s'm kalon mjeku me hongër kur gjë heq. Vëlla, Veç buke ujë po pa dal. ha. Ku, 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 ku. Buke ujë? Edhe ato bu, Po, bu vëlla. kësi thekne pa hëcet grunit zgoxan pa. Që bash mirë ta pas ka bo. Se peshe vetën To ka bo tha lukthi që është si si lakën, tha I ka. që shtuj se si balenje bo, bash mirë ta pas ka bo. Tu të mi hjek pak të, që, që 50 vjetë që të ki Me lajki. qyq edhe që jeleka është i flarimit, që e ke vesh me i flarimit jeleku. Mori jo dalë mi prit meq, se ku vesh flërimit, po flërimi o ardhë. Që Bashkë keni ordha? Po de, E unë e s'kum dit. po normal. Po pasha, shpijët e nos. Vallai, ne. Që që po tham. Po e qa menove ti nanush? Qa menove? Me qa si menove, ftyrë, aj? gjeta me si ftyrë po t'lo. Ditën e mirë e bash. Loka e të po i qara me u qyte të i qapën. Nanush! Kush është bre? O, erdha, erdha! Që nanushi? Qysh që nanushi që pe më le qelë që ndjes më me qilë derën. Ka dalë më qa kiqa e tranu. Ik se jam nervoz. Qysh mu je nervoz qa u boj, nanush, au kope me dikana qa? Qa u bo, moj, qa je, qa je halladis, qa je nervoz, mori, qa kije? Pi qefe jam nervoz. Qa u bo, nanosh, qa u bo? Qa u bo? Kush të boni nervoz? Qa e Valbonja më boni nervoz. Cila Valbone, moj? Valbonja kunata jote, cila Valbone nuk janë 100. Psa fole në telefon me ta, qa? S'fola në telefon, po fola live. Shëshë, live TikTok, a? Në TikTok ofshin ndresh një tjera be. Live e posh, fola me ta. E, pse kur ke në Gjermoni, moj te? Qysh bohet e budallme? Po, de kur ke në Gjermoni, a e Po Gjermoni? s'kesh më në Gjermani pa i shorë banesë vet, pi banesës sa erdha. Ha, ha, këtu në Kosovë? Në Kosovë, valla. Shë, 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 e pse qa u bo, qa, qa të bone nervoz aja? Qa, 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 qa. Qysh qa, mëre? Po de çka të bone nervoz, çka u... Florimin thirri, pi Gjermanie, tha këqyr angazhon se djali ishtë njoftu me një qikë. Intereso, tha për qa qika bën as bën. Unë të i thuj dhëmë këto interesue, dikush ma livdeke, dikush ma keshke, dikush anej, dikush knej. Kjo i shorë, thash, qa ke lypë si orë, tha, jo morë me po vetën e qikën me full. Thash, qa hamomi po më angazhoni, mu kur të i orë vetë me po? E s'keshin ata kënë me angazhu veç ty, a? Pse, qa po, qa po, s'po të mushi si ju na qka? Po s'ki qa më mush sy te mori, po djali budall nuk është, mori, pa i vete, e kshehe, e i pëlqen, e si pëlqen, e merre, se merre, po. U nuk është ai si këta djelët e Kosovës. Ai është i jashtit, ai lidhje s'ka cillën të gjonë zaglavitën ta. Po de se ai budallke, po ik moj djali si mja mirë, aj se e zgjidh Nuk i vet. gjohen moj këta djemë të jashtit të dallaveret kësaj dhe këto e këto tënat. Hajt, hajt se Për dhe që ata ata. më kanë angazhue, me këshirë më interesua, bëna, s'bëna. E jo tash e edhe vetë me po harxhime, po që po më angazhon kur jetë zëje me orë vetë, që ha momi po të dhu mue, pse po më shti me folën e me hallë? E pse s'më ka kallzu ajo mu hiç që po vjeka? As që më ka kallzu, as që pe desha unë. Po që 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 s'pe deshe, bile s'të ka angazhu edhe ty, me të bo të loshe. Jo, vëlla mu e këtë më kisha angazhu se te di që unë s'përzina në kësi farsane, mu nuk më interesojnë këtë sane. Po për që ata dhe s'ka angazhu, Po, se e normal. dena jo si të zjarros hiq, s'la si interesohesh me që bërrafsh. Po që ku më interesu Hajtë i e? pinanushit se kjo vetë, atje ta i na vendosëm apet vetë. Po qa po, po unë e bëhe dalë, po qa po interesohena, po bëni që ka të dëni, pse ko me marrë unë a? O nanosh, a që tash pëden që e budallica? Pasha, zotit ta kërsita telefon. Pa po thu vetë unë e budallic. Qa tham unë për veti, unë, unë për veti, thash, për ty s'thash. Po unë po të kallzoj a që tash e ke marrë vesh që i budallic. Jo, më të e ku marrë vesh. E po mati de. Këtë gjatë më të e ku marrë vesh si e budallic. E, Në shumë pse? sene e ku marrë vesh si e budallic. E, sa mira, pse? Shumë mirë pëden që e budallic. Qështu tash Qa zdrit që tu, jam e qa pa më duket. Qa ke bo, majkurin rëve qebet, mare? A, nanosh i kum ndru pak ma herët, vëlla. I kum ndru qebet e, e kum bli qëto shumë e bukur, e kum ndru qatje do sene tjera. Diçka, kohës po. fundit, nanosh, banesa e kish një farë energjie shumë negative. E thash bile te qeli pak, a Me bëde. qel pak, po. Po, dhe thash te marrëm pak do energji pozitive. Kisha me dit ku pe merr çto poret e më o sa ka tëve më të bleza s'ka çdo Për çka e kam burrin në Zvicër, nanosh? Mu hongshin 700 në ato që Se hongshin, je... Këtë pore çka pe nxjerr ty pa ti qenë. Po normali të kish pse mos e mi qu. Pa di më që sa s'm ka qu pare mu. Hajt se së gori, qa po të vynë, nanosh? Qysh më që e ty qa pa të vynë? Që unë e kum blisane për banes. A pëshe? Ti veç kallzëm, qa do që të kish nevojë, unë e shkoj ta blej. Mm, e di qysh mi blen ti, ve- veç kur ta marr kartelën tinza. Jella mos provo mo, se s'munësh, nanosh. Fort më ka bo nervoz flau ka do më ndalë. Valloj, nanosh, floka dosh, se s'kam qa të Po bëj. mori ti e angazhon dikon kur s'ki vakt me shku me këshyr vet, kur e ki njet me shku me këshyr vet, pse i thu dikojnë na intereson? Po ani moj se nashti i ka qu djali, i ka thonë shkoni këshën e vet, hiq nëse nanushi s'den. Ose mos a angazhoni nanushin se nanushi Qysh? plak. Djali u ka thonë plak. qashtu, a? Po s'ka, Për mu, nanushi nuk din. po s'ka thonë, po unë e vet, po thonë, po a me kitë mendjen teme. Po supozon ti. Po des, po supozoj. She, kësa mirë. Po, dhe po Ja ke nis me supozoj. supozu, ti me me ta marrë mendja që ka thonë dikush. Po ma merr mendja, tek jenë ardhur, nanosh, tek jenë ardhur me Qu kqyr qëtë vet. maj kofe tiltë së diqa. Tiltë, zeher qëtë ma. Po i ti që shko ke bu zeher, ma mirë me ta qitë ëmbël, bile nashta ëmbëlzosh pak. Jo, jo, ta se qes- thojnë zjermi me zjerm shtyhet. Ah, të bof mirë se të mramtën e ki, nanosh. Qysh? Të mramtën e ki. Qysh maj të mramtën? Qashtu. U të mramtën e pas ti ora, beshik ti që dhe të mramtën. Tu grift guha, tu grift të mramtën. Për sonte nashta. Po për sonte, për sonte, thashë Nanush, po më se hap gojën pra pa lidhje. Se të nglloj shumë keq.